Rjedh në këngë Ligjërimi ishte ky koncerti i cili u zhvillua pikërisht dje për të përkujtuar një nga emrat më të rëndësishëm të muzikës shqiptare, Fehmi Ibrahimi. Kam janë gjetur mjaft artistë në skenë të cilët kanë kujtuar emrin e tij, por besoj që momenti i veçantë është edhe kur një pianiste e cila është vajza e tij interpreton pikërisht muzikën e babait, i cili është shumë i dashur për shqiptarët dhe kujtohet edhe sot. E tretën e kemi sot në studio. I themi mirëmëngjes dhe faleminderit që vjen pasionatë, që besoj do të ketë qenë mbushur me shumë emocione apo jo. Si ishte mbrëmja e djeshme? Mirë të njerë për ftesën dhe mirë se u gjeta. Mbrëmja e djeshme ishte një mbrëmje e veçantë, do të thoja, pasi ishte edhe goxha e gjatë me shumë materiale muzikore dhe materiale kujtime, të themi, nga bashkëpunëtorët e babait tim. Kishim të ftuar regjisorin Kujtim Çashku, kompozitorin Nestor Kraja, dirigentin Ermir Krantja, i cili dirigjoi koncertin, por edhe dha përshtypjet e tij, kujtimet e tij në lidhje me babain tim. Kështu që ishte një mbrëmje e veçantë, e mbushur me emocione për të gjithë ne që e luajtëm muzikën e tij, po edhe për spektatorët në sallë, sepse. Si është për ju, nëse mund të pyes për një përjetim personal të luash pa një sallë admiruesisht të krijimtarisë Fehmi Ibrahimit, muzikën e prindit? Është sa e bukur aq edhe e vështirë, sepse është përgjegjësi e madhe dhe përveç të tjerave unë jam marrë edhe me organizimin e ngjarjes, pavarësisht se ishte një aktivitet i organizuar nga Teatri i Operës dhe duhet të them që zonja Zanaçela e ka pasur idenë e këtij koncerti, edhe të programit, siç e ka quajtur dhe ajo vet, më demokratik, sepse zgjodhëm krijimtarin më që është më afër publikut të gjerë dhe kështu që unë me gjithë ato jam marrë me organizimin e koncertit, por pikërisht për këtë arsye dhe përgjegjësia ishte shumë herë më e madhe se sa të dilja thjesht në skenë për të luajtur veprat e tij. Edhe përpara kolegëve të mi të orkestrës apo solistët është përgjithsej shumë e madhe. Duke e parë në një sy pak më të ftohtë tani më pas të gjithë këtyre viteve muzikën dhe krijimtarinë e babait tënd, i cili ndryshe nga shumë emra të tjerë të muzikës është si thua është produkt i shkollës shqiptare, sepse nuk ka studiuar jashtë shtetit siç kanë bërë një pjesë e mirë, por është produkt i shkollës dhe i muzikës shqiptare, le themi në gjenezën e tij. Por si e vlerëson tani muzikën e babait tënd? Ne ju në titull keni vënë rjedh në këngë Ligjërimi, që është një këngë mjaft e njohur që është interpretuar nga Vaçezela. Dhe mbahet mend mjafton vargu dhe ti fillon dhe e këndon këngën. Çfarë vlerësimi do ti bëje muzikës së babait tënd ose le themi muzikës së Fehmi Ibrahimit tani, jo babait tënd? Po. Në fakt është shumë e vështirë të ndaj babain nga kompozitori, sepse un gjithsesi mbetem me bija e tij dhe ndoshta nuk jam edhe shumë subjektive në gjykim, por dua të citoj më tepër fjalët e kritikëve të muzikës, sepse ato janë sigurisht më objektiv se unë në gjykim. Për shembull, kompozitori dhe muzikologu Rafet Rudi nga Kosova e ka cilësuar misionar të muzikës shqiptare. Georges Leotsakos është një muzikolog i njohur grek, e ka quajtur kapërcyelli i muzikës shqiptare, domethënë në kuptimin ai njeriu që ka përceu periudhat e realizmit socialist, duke dalë nga realizmi socialist për të shkuar në drejtë së ardhmes, drejt progresit, modernizmit e tjerë. Dhe në fakt ai shumë herë ka qenë i kritikuar për këtë gjë, pavarësisht posteve që mbante, sepse kishte tendenca për të rend, për të sjell progresin në muzikë. Unë si muzikante e gjykoj dhe edhe publiku mbrëm e paja, po shohim edhe pamjet nga koncerti mbrëm. Sot mbas 22, gati 23 vjetësh që ai nuk jeton më, muzika e tij është përsëri aktuale. Kjo fakti që i ka rezistuar kohës tregon shumë dhe pavarësisht se unë mund mos jem shumë objektive, kjo gjë tregon se i ka është muzikë e vlefshme, edhe që
kam përshtypjen se do të përçohet edhe më tej. Po si pak për kur ju keni qenë vogël dhe ai kompozonte. Mani mend diçka mënyrën se si ai punonte, çfarë mund ndani me ne për mënyrën se ai punonte në shtëpi, apo se si kanë lindur ndoshta këto melodi që më vonë u bën dashura për shumë kënd diçka interesante. Po. Ai sigurisht punonte në shtëpi sepse kishim studion pianon e tij që un akoma e kam sot. Dhe ne ndanim bashkë se unë kam, duke qënë pianiste, kam filluar që 4 vjeç studio piano dhe bon, kishim orare të caktuara kur studioja unë dhe kur punon të babin piano. Kur unë nuk punoja, kur aji nuk punon të piano, unë studioja, por aji meri me orkestrimet për shumbull të veprave, kur bëje fjalë për vepra orkestrale, ose sepse shkruan të edhe shumë ese, ose përgatiste nga që ishte edhe sekretari lidhjes shkrimtarëve, ai ishte vazhdimisht në përmbledhje, në për diskutime krijuese që quheshin atëherë dhe përgatiste edhe fjalimet që duhet mbante, fjalët që duhet mbante në për mbledhje dhe diskutime. Kështu që dita jonë ishte e mbushur me muzikë, mund të them, në të dyja dhomat ku punonim, qoftë në studion ku ishte pianoja dhe qoftë në dhomën tjetër ku ai ulej në tavolinë dhe orkestronte veprat ose shkruan të pikërisht ato që thash më përpara. Sigurisht ka qenë një mësues shumë i mirë për mua, jo vetëm në edukimin tim si njëri, por në atë artistik kalon gjurmë shumë të rëndësishme, pavarësisht shkollimit tim, dhe duhet të them që kam pasur shumë fat sepse kam pasur pedagog të mrekullueshëm të pianos edhe të kulturës përgjithshme sigurisht, por të pianos do të veçoja Nihal Gabecin dhe Nora Çashkun që janë dy e para mësuesja gjithë në pianistëve shqiptar dhe Nora Çashku njihet tashmë është pianiste e mirë njohur shqiptare. Kështu që ai ka qenë një prind që më ka ndjekur shumë, më ndihmonte edhe kur kisha për të luajtur në piano sepse unë vetë thrisja për të për të dhënë gjykimin e tij dhe e kisha shumë frikë gjykimin e tij. Të thotë thrisja, ka qenë rreth sepse zakonisht kam dëgjuar histori të instrumentistëve sidomos dhe ku kanë patur pedagog prindrit e tyre, pra ku kanë trashëguar profesionin e prindërve të tyre, gjithmonë tregojnë për prindër vërtet të rrept, shumë të rrept, sepse ti je instrumentist, me sa kam kuptuar, të vërtet të kërkon një disiplinë shumë skrupuloze. Si ka qenë ai me ty në këtë aspekt? Ka qenë shumë i rrept. I rrept në kuptimin e mirë të fjalës, sepse nuk është unë se kam dëgjuar ndonjëherë babin të ngrej zërin për shembull në nuk ka pasur ndoshta edhe nevojë se un kam qenë fëmijë bindur, po autoritar do të thoja dhe më kishte vënë disa rregulla të cilat unë dija që nuk mund t'i thyeja dhe e kuptova dhe me kalimin e kohës që për të bërë një muzikant, instrumentist, nuk ka rrugë tjetër përveç se studimit. Është unë, ndoshta jo tani, po në vitet e studimeve studioja 10 orë në ditë piano, vetëm piano. Përveç mësimeve të shkollës që nga njëherë i bëja dhe natën. Sepse është, nëse do që të arrish një rezultat, nuk bëhet, sa do i talentuar të jesh, nuk mund të bëhet pa punë. Dhe babim thoshte gjithmonë që në muzikë duhet të jesh numri një, por numri një në kuptimin e mirë të fjalës se njësh nuk mund të jemi të gjithë. Ashtu për një orkestër, pastaj. Po, sigurisht. Duhet të jesh shumë i përkushtuar, të punosh shumë, të kesh rezultate për të pasur rezultatet mira. Për ndryshe është e kotë lëre, bëjt diçka tjetër, më thoshtë e gjithmonë. Nëse i këtemi pak mbrëmjes së djeshme, dhe ju e përmend pak më herët që ishte një mënyrë demokratike për cilë edhe, po themi, disa prej veprave të ti që ishin më populore, këtu mua më shkon mendja, do shtem nga bimë për tek muzika e filmave, që e ka shtrirë muzikën e ti tek publiku i gjerë, që i ka fërshëllyer edhe i ka, po themi, interpretuar mënyrën e vetë këto. Qfar ishte që u zgjodh për natën e mbrëmshme? Dhe nëse mund të të pyes, keni ju, diçka që preferoni veçanërisht nga një vepër e madhe muzikore?
Unë do të thoja që nuk është se kam një preferencë të... Sigurisht që kam preferencat e mia, po nuk mund t'i veçoj, janë është si puna atyre fëmijëve që këdo më shumë të pyesin dhe është edhe kur ke 4-5 fëmijë për shembull, nuk di këtë veçor se është e pamundur, janë të gjithë njësoj. Kam përshtypjen se edhe për babin tim kanë qenë e njëjta gjë për veprat, i ka dashur gjitha njësoj pavarësisht se mund të ketë pasur preferencat e tij, po kështu është edhe për mua. Kështu që prandaj e pata dhe shumë të vështirë në zgjedhjen e programit. Çfarë duhet të zgjidhja? Iden ma dha zonja Zanaçela sepse ajo donte pikërisht muzikën e filmave, këngët dhe pastaj duke përfshirë edhe ndonjë vepër simfonike apo instrumentale. Kështu që kam që në korrik që merrem me përzgjedhjen e programit dhe duhet të them që kam harxhuar shumë kohë, pasi veprat janë shumë dhe për të zgjedhur më të mirat ishte tepër e vështirë. Por në program brom kishim muzikën e 6 filmave. Të Ballada e Kurbinit, Shembja e Idhujve, Pylli i Lirisë, Të Paftuarit, Nga Dhënimi Vdekjen, më mungon edhe një që tani për momentin nuk më vjen. Janë filma që janë të njohur për publikun. Me Kolona Zanore gjithashtu që i kam mbajtur. Po, sepse edhe janë përdorur në për vite edhe për dokumentar apo ilustrime të tjera. Plus që edhe filmat qarkullojnë fatmirësisht akoma, kështu që është bukur kjo gjë. E mira është dhe besoj se edhe brezat e rinj diçka një njohin nga këto filma, por kjo risjellje në publik i ndihmon ata që të njohin edhe më shumë. Kishim edhe këngët për shembull Xhaketa e kuqe, Një zambak i bardhë në gur, Unë biri yt Kosov, këngën e filmit nga Shembja e Idhujve sepse është mbi vargjet e Naim Frashërit, Shkëndije diellit ndaj Manushaqes. Pastaj kishim rrjedhën këngë ligjërime që mbylli edhe koncertin dhe duhet të them që ishte një mbyllje fantastike, sepse kishim edhe fëmijët e shkollave nëndvjeçare të muzikës, Teatri Operës ka një projekt që është edukimi për mesartit, dhe kemi pikërisht konkursin projektin e Eja Këndomine, që përfshin shkollat nëndvjeçare të muzikës, dhe kishin ardhur dhe fëmijët e shkollave mbrëmë për... Keni akoma në shtëpinë tuaj pritja e fundit ende materialet pa publikuara të babait tuaj? Vera ka akoma nisitaret e saj, bashkëshortja e... Po, duhet të them që mami ka bërë një punë kolosale në vitet që unë nuk kam qenë këtu, sepse i ka arkivuar të gjitha, duke i rregulluar, sepse ato janë ndorshkrime dhe po të liheshin kështu në sirtar në mënyrë rastësore do të ishin prishur deri tani. Kam akoma materiale, por edhe të mbaruara, por edhe të pambaruara. Dhe në fakt do kisha dëshirë që ndonjëri nga studentët, ish studentët e babit, ti të merrte iniciativën dhe ti mbaronte, sepse unë vetë nuk jam kompozitore fatkeqësisht. Më vjen keq për një gjë, në një gjë nuk e kam dëgjuar babin. Ai më shtynte drejt kompozicionit, donte që të studioja kompozicion, po mua nuk më pëlqente. Doja të isha pianiste vetëm. Tani më vjen keq që nuk e kam dëgjuar sepse do të kisha çuar përpara misionin e tij. Shumë vjet mbas largimit të tij, vepra e Fejm Ibrahimit jeton dhe mbrëmë ishte në salën e katedrales ortodokse këtu në kryeqytet. Shumë faleminderit për kohën. Faleminderit. Sot më gjithë ishte krenësi që u pa.